Me afrimin e ditëve të ngrota, rikthehet në vëmendje problemi i ndotjes në Durrës, dhe ku flasim për ndotjen, padyshim kuptojmë problematikën e kanaleve. Është çështje dite për banorët e zonave që jetojnë pranë tyre, por dhe një imazh i pandenjë për një qytet si Durrësi. Këtë herë jemi ndalur me kamerën tonë në një nga zonat e Ishkënetës, e cila dhe pse u vendos që të quaj Durrësi i ri, duket se nuk u bë kur një i till. Kjo për faktin e thjeshtë se problematikat mjedisore vazhdojnë të shqetësojnë gjithë lagjet e kësaj zone të madhe. Veç ndotjes që kanali përmban në vetvete pasi është i hapur dhe në të ka prezencë të ujrave të zeza, shqetësues është fakti se në të hidhen dhe mbetje. Pamjet flasin qartë se në mungesë të kontenerëve të mbetjeve, ato hidhen në kanale dhe anë rrugëve, duke u bërë kështu një rrezik evident. Me afrimin e stinës së verës, këtu era e keqe është prezente kudo. Pamjet flasin qartë se bimësia është totalisht e dëmtuar nga ndotja dhe vetmja gjë që duket është papastërtia. Imazhet janë thuajse të njëjta. Një zonë urbane me një popullsi të konsiderueshme që vuan ende në vitin 2024 ndotje të lartë. Në këtë zonë duket se dora e shtetit nuk ndihet dhe banorët janë totalisht të zhgënjur për hapësirat ku jetojnë dhe rrisin fëmijët e tyre.